nderuar miq, motra dhe vëllezër shqiptarë, ju përshëndes të gjithë juve me përshëndetjen më të bukur. Shpëtimi dhe paqja e Perëndisë qofshin mbi ju, kudo që gjendeni në këto momente në tokën e shtrirë si djepi. Tani këtë paraqitje si zakonisht e nisim me emrin e Perëndisë i gjithëmëshirshëm më shiplot. Këtë dokumentor që e kumë përgatitë në vitin 2018 dhe kumë larguar nga YouTube, e shotë u dhe s'ta pëtoj sot të të rigoj se sa jam i përgjeshëm në lidhje me informacionet që jap nga Kurani famlar. Për diri sa o them se në Kuran një germ ka kuptim ka arkitekturën e informacionit dhe do t'a kuptojmë një Kurani me sytë e Kurani nga brendësia e Kuranit. Unë çdo herë kum qenë një kujdesshëm që mos t'jap informacionet të cilët nuk janë në kompetencat e mia, se unë nuk e interpretoj Kuranin, unë nuk e shpjegoj Kuranin, unë mundohem t'a jap ulëmtimin e bazuar mbi atë që na urdhëron Zoti që duhet t'a ulëmtojmë Kuranin me sytë Kuranit, prej brendësisë Kuranit nga mesi Kuranit. Kur jemi te sakrifica mes dy djemve të Ibrahimit, Ismaili apo Ishaku, fitnja më e madhe që është futur nga të krishterët, por gjithashtu fitnja ka nisë nga ata të parët, nga rabinët të cilët i kanë pasur informacionet e sakta dhe i kanë fshehur. Tani a bëhet fjalë për sakrificë, a bëhet fjalë për kurban, a roje është vizion, menam është gjumë të cilat përmenë në Kuran. Kuran është historia krejtësisht ndryshe prej asoj që e kemi dëgju. A që e kemi dëgju dhe që ma kam mësu edhe mu, është historia apokrife e mësimeve qifute dhe krishtere. Pandaj edhe pyetja lind, si që na kam mësu se thika nuk e preu Ismailin për shkak se Zoti nuk deshti ta pret thika Ibrahimit, djalin e tij Ismailin, dhe Zoti ja pruni një dashje. Tani, ku e mor Zoti dashin, më shkoj e mor testonet Ali Ahmetit në Zajas, pra, këtu vim të ajo që lartë në qiell ka deti, qka ka në tokë, ka lartë në qiell. Të gjithë ta informacionet tona janë lartë në qiell. Pra, ndishtë në këtë dokumentar dhe mund se shpërndonën mesin e shqiptarve të hshini se Kurani si liber i Zotit, është kod, është matematik, ka informacione sekrete, dhe kjo është ajo kohë që Zotit për i hoptat e dijes pa tërshme për njerëzit e devotshëm, dhe une vetëm i them shqyqyr Zot që ma ke mundësu këtë port vogël dijes me kap nga Kurani dhe mua adhon shqiptarëve të mi. Në këtë video incizim do të mundohem me ndihmën e Perëndisë të sjellit dritën e ti në zemrat e juaja, në veçanti në zemrat atyre që nuk kanë zëjëgë. Është fakt se të njeriu ekziston etja për t'i kuptuar fjalët e Perëndisë qoftë në Bibël, qoftë në Kuran. Tema ime, ashtu si që ju kam lemruar, është në lidhje me ngjarjen e patriarkut Ibrahim, apo si që njohim ne shqiptarët, Hazreti Ibrahim. Më saksisht dilema se cili prej djemve të ti ishte bërgati ti nështrohet thikës për kurban, Ismaili apo Ishaku. Tani, si Ismaili ashtu dhe Ishaku përmenda në Bibel dhe Kuran, në pyetjen time se na ka treguar Perëndia në Kuran se cili prej djemve të ti ka qenë kurban, Ismaili apo Ishaku, që i thumboj me shkrimeve të mija klasën, elitën e juaj, të teologëve, hoxhallarëve, që shiten si doktorat fejs, akademik, mbojnë tituj të ndryshëm dhe kërkosin me pozitave tyre në shoqëri, është e logjikshme se ju prej tyre asë një herë nuk do të merë një përgjigje me argumente nga jetet e Kuranit, të mos flasë për gjeografinë e Kuranit, Biblës apo informacionet arkeologjike në lidhje me këtë ngjarje, të cilat
lere që nuk I njohin, por janë edhe shumë prona për t'i kuptuar me kallop të Bagdadit. Kjo që është dilemë, Ismaili apo Ishaku, sa është fitne e sekteve të muslimanizmit, aq më shumë është fitne e sekteve të krishterimit dhe judaizmit. Pavarësisht se pasazhet biblike japin informacionet sakta, por informacionet më të sakta në lidhje me këtë dilemë janë në Kuranin Fisnik. Tani pyetja ime ishte për Kuranin. Unë besoj se Kuranin nuk ka zbritur nga qielli për t'i ndarë uleman, të lakt, o gjallart, të ashtu quajtërit mufesira, komentator të Kuranit, por ka zbritur për t'i bashkuar besimtarët, nërsa Kurani si libri Perëndis është sqarues për gjithçka, t'i bianën li kulli shej. Të lakët shqiptarë së thirën dhe I citojnë këto mufesira të shekullit 10 dhe I referohen librave të hadithit të kohës së regjimit Abbasit në për fjalimet apo ligjeratat e tyre, pa I kontestuar asnjëherë citatet, shkrimet, komentet e tyre, kur janë në kundërshtim të plot me ajetet e Kuranit Fisnik. Inspirimin e Ruja nuk do të trajtoj në këtë video incizim, sikur se nuk do të trajtoj edhe temën e sakrificës për kur mbet dhe çfarë është kurbani. Vetëm do t'i sinjalizoj kalimthi në temën në lidhje me dilemën Ismaili apo Ishaku. Para se të sjellë ajetin, dua t'ju informoj se kam pasur një status në lidhje me dy djemë të Hazreti Ibrahimit që përmenden në Kur'an. Lexojmë statusin e publikuar me 31 korrekt 2018. Au a kam bot tefsir spjeguar të lakt me diploma sherefis ku është dallimi mes bi gulamin halim dhe bi gulamin alim. Ky statut kam treguar se si karakterizon Perëndia dy djemt e Ibrahimit si që e sheni, por dyt e përdor emrin gulam, por mbi emrat e tyre I përdor ndryshe. Njerin djallë të Hazret Ibrahimit e karakterizon me mbi emrin halim, dërsa tjetrin e karakterizon me mbi emrin alim. Ku është dallimi në kaligrafi mes halim dhe alim? Me një postim në Facebook, jam munduar t'u ajap një pistë hulumtuese të logëve që ta lodhin trurin, por është kotë. Ja çfarë ju kam shkruar. Këtyre që janë në shkolla teologjike, t'u bëj pak më të lehtë, kemi rënjën e dy fjalëve, ha, lam, mim, dhe ajn, lam, mim. Dhe dyja përmenden në Kuranin Fisnik në rastet të ndryshme. Dallimi mes këtyre dy fjalëve është germa e parë, ndërka që dy të fundit janë të njëjta, si të njëra, ashtu edhe të tjetra, lam dhe mim. E sheni, nuk jam gridi. E dini çfarë është fjala gridi në gjuhën angleze. Tani, ju vetë lodhni trurin, a duhet me qenë unë mësuesi mirë apo I keqë? Baron statusin. Tani, përderisa jemi ke emri gulëm, që në rënd të fjales është gajnë lamim, ku atë ju informoj se kjo rënjë e fjales në tërkuronin përmendet vetëm 13 herë në 6 format të ndryshme. Nëse I lexojmë të gjitha jetet ku përmendet kjo rënjë e fjales, ta dini se nuk ka asgjë kontestuese nëse kuptimin e kësaj fjale nuk e devijojmë nga perspektive e Perëndis. Në të gjitha ajetet, ku përmendet kjo fjale me saktësi e shojmë se Perëndia nuk e ka përmendur kot. Zakonisht këtë fjale gjemë të përkthyer djalë, djel mosha, dhe nxjerr kuptimin e drejtë kësaj fjale që përmendet në Kuranin Fisnik në ajetin 24 të surës Tur.
ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون. ده تصير الرفتورة دي الموشة سي مارغاريتار تفشيهم سيج جيم تبرثيمي اي اورينتاليستت تي مهديو تبرخيت فيالا غلمان دي الموشة vërtet është merë, sidomos nga një akademik që thotë se mirët me punë humbtues, është njohës i mirë i gjuhës arabe. Mua përkthimi i tij më shumë duket përkthimi i përkthimeve të Rusisë, asgjë më shumë. Nëse nuk ka pasur teknologji të internetit kur orientalisti Fethi Mehdiu e ka përkthyer emrin Gilman si djelmosha, nuk mund të thotë se nuk ka pasur fjalor të ndryshëm arabisht me botimet Beirutit, por dhe fjalor të tjerë në lidhje me gjuhën arabe. Si do qoftë, pa ju shëtitur andej, një mikimi, gjithashtu teolog që unë, jo vetëm atë, por të gjithë teologët i respektoj, por ku jemi të e vërteta dhe kuptimet e sakta të Kuranit, nuk ka mendime, anime, sekte, tha ky, apo tha aj, për duhet të nxjerrim kuptimin e sakt në Shqip, nga perspektiva e Perëndis, dhe të marrim Kuranin si tërsi, të shohim se ku, në cilat ajete tjera përmendet kjo fjalë, Ghain, Lam, Mim, të shohim formën e saj, kontekstin, si unë besoj se Perëndia nuk ka lënë askendin për ta interpretuar Kuranin, sepse ai vetë e ka zbritur, ai vetë e ka interpretuar dhe ai vetë e ruan, që të mos marrë kohën e juaj, duke sjell të gjitha informacionet nga fjalor të ndryshëm, unë do të huazoj këtë teologët të nderuar, që e sheni në dritarën time, që gjendë thuajse në të gjithë fjalorët e arabishtës. Gulam në njës, në shumës e gjemë si Gilman, Galametën dhe Aglametën, që në fjalorët e arabishtës e gjemë me tre kuptime. Një, Gulam një djali i ri, deri në moshë të pubertitetit. Gulam, timi dytë i punësuar shërbetor, dhe tre, gulam apt, që gjithashtu është shërbetor, e jo rob, si që përkthejmë fjallën apt, sidomos kur thonë, bëhë rob i Allah. Thuaj se Allahu Perëndia ka nevoj për rob, dhe vend që të thonë bëhë shërbetor, i Perëndis, i gjithë më sheshmi më shërplot në kushtetutën e ti. Dhe fjala apt janë tre gërmër, ajn, be dhe dal. Gërmër ajn, e kam spjeguar se çfarë kuptimi ka, kur kam folur për horun ajn, burim i energjisë. Gërma bër, ka kuptimin e ndryshimin nga një gjë në diçka tjetër, dhe rezultati është i kondërt plotësisht për parit. Me gërmën bë fillon Kurani, ajeti pari surës El-Fatiha fillon me B apo jo. Pas gema së pare lef në rënditi është gema B, si në alfabetin ABCD, ashtu edhe në alfabetin e ri të arabishtës, njëtë kështu gema B, është e dyta në shumë alfabetit të tjera të gjuhëve të ndryshme në botë. Gema D, dal. Do të shpjegojnë me në temë tjetë. Pra, fjala gulam, mund të kuptohet si shërbetor, mund të kuptohet si djali i ri deri në moshë të pubertitetit, por jo në kuptimin e fjalëve atfal, sibian apo ebna, që kanë kuptime krejtësisht ndryshe nga kuptimi i fjalës gula. Duke e përgatitur këtë video, e shfletova dhe përkthimin e Sherif Ahmedit, profesorit tim të nderuar, rahmeti pas shpirti. Ai këtë ajete ka përkthyer korrekt,
për kohën kur ka jetuar dhe vepruar, si që hëshinin në dritarën time, në mesin e tyre qarkullojnë shërbetorët, si të ishin margaritar të ruajt. Në lidhje me Gilman dhe Jetufu Alejhim Vildenën Mukhalledun, si që gjem këtë fjalin ajetin 17 të surës El-Vakia, në ajetin 19 të surës El-Insan, do t'a bëj një video tjetër, por deri atëherë, ju e keni obligim të kërkoni nga doktori i orientalistikës e ti Mehdiu, sa është gjatë, dalë e të prononsohet dhe të kërkoj falje, dhe tërheq për krimin e ti, që lexuesit mendojnë se janë ka lexojnë Kur'an, kurse pedofilët mendojnë se në xhenet do të kenë djel mosha që do t'ju shërbejnë për çefet e tyre seksuale. Atëherë, çfarë është Gilman dhe si duhet kuptohet? Të ndërruar në sëmëtarë, unë këtu e ndërpres pjesën e parë të video dokumentarit Ismaili apo Ishaku, dhe në pjesën e dytë do të mësojmë më shumë rreth fjalës Gilman, ta shohim kuptimin e sakt kësaj fjale nga sytë e Kur'anit famlart. Dhe nuk më mbetë tjetër veç se të ju them beqim së bashku në strehimin e Perëndis, Zotit qieve dhe tokës, Zotit të arshit madhështor. Si në fillim, ashtu edhe në fund, paqe, selam.